Mbrëmjen e kësaj të hënë, kryeministri i Kosovës Albin Kurti do të mirëpres në takim me ministrin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Skobar, si dhe të dërguarin e Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak. Sipas qeverisë së Kosovës, takimi pritet të mbahet rreth orës 20 të mbrëmjes, ndërsa Bashkimi Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës e kanë bërë të qartë qëndrimin e tyre sa i përket vendimit të Prishtinës për të dërguar forca policore në komunat e veriut. Ndërkombëtarët kanë përdorur një gjuhë të ashpër ndaj Kosovës dhe kryeministrit Kurti, duke akuzuar atë për moskoordinim të veprimeve me aleatët perëndimor dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në një kohë që kreu i qeverisë së Kosovës ka vijuar të insistoi se kryetarët e komunave të veriut duhet të ushtrojnë detyrën e tyre në zyrat përkatëse dhe se forcat policore duhet të jenë aty, Bashkimi Evropian dha një ultimatum me 3 pika për palët duke kërcënuar edhe me pasoja. Brukseli kërkon mbajtje të zgjedhjeve të reja në komunat e veriut sa më shpejt që të jetë mundur, tensionim të situatës si dhe themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Bashkimi Evropian ka kërkuar që të garantohet pjesëmarrja e serbëve të veriut në këto zgjedhje, ndërsa këtë të hënë ka qenë lista serbe ajo që ka parashtruar dy kërkesat e saj për pjesëmarrje në procesin zgjedhor. Sipas forcës më të madhe politike serbe në veriun e Kosovës, Prishtina duhet të largojë më njëherë forcat e policisë nga ndërtesat komunale, si dhe të themelojë asociacionin. Kryeministri i Kosovës do të jetë mbrëmjen e sotme përballë diplomatës ndërkombëtare, e cila është shprehur se Albin Kurti ka pasur mundësitë për të shtensionuar situatën në veri të vendit. Emisari i Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, si dhe i dërguari i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, pas takimit që do të kenë me kryeministrin e Kosovës, do të udhëtojnë drejt Beogradit për të u takuar të martën me presidentin serb Aleksandar Vučić.